castraveți în aer, o să castraveți în ser. Și jeni pak. Ka filluar të prodhoj qyntetor dhe vazhdon akoma këtu në Toshkës Kelenci që tjetë në prodhim. Dhe do vazhdoj akoma edhe më tutje, sepse po ta shikoni bimën, vazhdon të ketë lule e të lidhë fruta pa fund. Ndërko, këtu jemi kja ajo sera ku janë 2 në 1. Jo thot brënda serës është edhe hardhia. Jo kam treguar dikur të vogël fare hardhin. Ndërko tani shikoni sa ka arritur. Me gjatë se unë. Unë si jam në i gjatë me thënë drejtën, po më thonë që në prill në maj do jetë në prodhim hardhia në vitën e saj të parë. Dhe është super, super gjë. Këtu janë 2.2 hektar që do të prodhojnë rrush. Tani janë në Kastravec, po do të prodhojnë rrush pikërisht në maj. Dhe është një super rrush. E gjithë kjo serë shkon në eksport. Nuk vjen në prodhimin vendas, nuk vjen brenda në tregun vendas, domethënë, por shkon e gjitha në eksport. Ushqejmë botën. Me punë, edhe shumë sakrifica këtu. Bujësia nuk është akoma trend, po do të bëhet akoma dhe më shumë trend. Gjithë ata që thonë që ka mund, ka sakrifica, edhe nuk shpërblehet, e kanë gabim. Vlen shumë edhe mundi, edhe sakrifica, edhe gjithçka që vjen nga prodhimi e nga eksporti. Paratë e leta i bëjnë gjithë, paratë e vështira i bëjnë pak.